إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لأمة وتركهم على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا زيغ عنها إلى هالك فصلوات ربي وسلامه علي وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين ومن سلك طريقهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين وبعد. Efendim Allah'ına madhruar tebareke ve teala kriusin tonë dhe të gjithësis vetëm atë e madhrojmë, vetëm ati në nështrohemi dhe i përulem dhe bim salavat mbi pejgamberin sallallahu teala aleyhi ve sellem, paqja dhe shpëtimi Allahut qofshit mbi atë burë të madhë më të madhën që ndo njëherë këtë tokë, qitu nga gjiu i saj, atë burë të madhë, më të madhën që ndo njëherë rëzitë këtë djelë, atë burë të madhë, që më të madhën ndo njëherë e lindin ndo një nanë, atë burë të madhë, i cili dhe në përmjët i cilit Allahu i madhruar, e ndryqoj këtë dynja, e bëri nuri dhe dritë, zemrën e ti nuri, ftyrën e ti nuri, fjalët e ti nuri, dhe krejt atë e bëri Allahu nuri, dhe me nurin e ti dhe me dritën e ti, Allahu i madhruar, i ndryqoj edhe zemrat e miliona dhe miliona njerëzve. E bëri Allahu të atil, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wa sallam, që nuk ishte njeri, asmik e as armik, i cili nuk ishte qef dhe dëshirë me pa, i cili nuk o knaqte kore shifte ftyren e ti të ndryquar dhe të bekuar me nurin e imanit që kishte ndryquar i madhi Allah te bareke o teala. Edhe armik të ti kishin dëshirë me najt, me përshëndet, me pa, anë pse e luftonin dhe kundërshtonin me krejt potencialet dhe mundësitë të tyre që i posedonin. Shokët e ti, ata të cilët e besuan pejgamberin alayhis salam, ishin të partë, të cilët me zipritshëm me takuar pejgamberin e Zotit sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, u knaqën, u shqyën, u ngopën, kërë panë pejgamberin alayhi salatu wa salam, ende pa i dëgjuar fjalët e ti, ende pa dal nga goja ti ëmbël ajetet të Kur'anit dhe hadithet e ti të bekuar alayhi salatu wa salam. Dhe njëri nga këta burra të mëdhej, të cilët u prek shumë më momentin e parë që kontaktej me pejgamberin alayhi salam, ishte një Rabia bin Kab bin Malik el Aslemi. Ku takimi i parë me pejgamberin alayhis salam i ja ndryshoi jetën për 180 shkallë. Dhe kuj nuk ja ndryshon jetën takimi me pejgamberin alayhis salam, për pas atyre që Allah i madhruar u a ka vullosur zemrat e tyre, u a ka mbyllur veshët e tyre dhe vërbuar sytë e tyre. Për ndryshe të gjithë ata që takohen me atë burrë të madh, ndëgjojnë nga ai
nga goja ti e bekuar pa tjetër se ka me lanë gjurëm të thejëllat e pashlyura në zemrën e ti. Rëbia bin Kab, bin Malik el Eslemi, një njeri beduin, i cili jeton të një malisin e Medinës, fukara, i gjurë, qëban dhe bari, i cili para vetës, kishte një tuft vogël me dele, dhe krej derti dhe prokupimi i ti, ishte se si, ta shtoj numrin e baktive të ti, dhe të gjej kulosa për to, të hajë dhe të ngopet dhe të kujdeset për nanën e ti. Jeton të lartë një malësi, dhe për dere sa jeton të atje, në një jetë të thjesht, edhe më deste, në Medinë erdhi nuri dhe dritë Allahu të madhruar, erdhi pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallem, dhe ndryqoj i Medinë në shajtë, i ndryqoj edhe të zamrat të cilat e pranuan, nuri dhe dritën e pejgamberit aleyhi sallam, dhe kjo nuri dhe kjo dritë, filloj të reflektohet dhe të dalë edhe jashta Medinës, dhe pa tjetër me dëpërtua dhe lartë një malësi, dhe mua tje ku është edhe Rëbia bin Kab, bin Malik el Eslemi. Të gjithë ata të cilët ndëgjonin për pejgamberin aleyhi sallam, se kishte ardhur në Medinë, u bën kurreshtar të mëdhej, që ta shofin ftyrë e ti të bekuar, para se të ndëgjojnë nga fjalët e ti të ëmbla. Kështu që njerëzit, njëri pas tjetrit, zbritën nga malësia lartë poshtë, në qytet në Medinë për të takuar pejgamberin aleyhi salatu wa salam, atë njëri për të cilin tashmë, çdo njeri flet për te dhe në çdo në shtëpi bisedohet për atë burrë të madhë, për misionin e ti, për natyren e ti, për fizionomin e ti, për fjalët e ti, për Koranin e ti. Rëbia zbriti poshtë në Medinë për të takuar këtë pejgamber aleyhi salatu wa salam, pa e paramenduar se çka do ta gjen dhe se takimi me të do të jek për dy pikë ndryshimi e jetës e ti krejtësisht. E takoj pejgamberin aleyhis salam dhe me momentin që e pa i pëlqeu shumë dhe kujt si pëlqen pejgamberi aleyhis salam, i pëlqeu edhe më shumë kur nga goja ti e bekuar ndëgjoj fjalë të Allahut të madhruar dhe panguruar fjale dëshmoj se Allahu është një të bareke o të ala dhe se Muhammed është rëbë dhe i dërguar e Allahu të azze o gjell. Është hëdo en la ilahe illa Allah o është hëdo en në Muhammeden Abdullahi o Rasulu. Rëbija bo musliman e prane islamin undryqua zemra ti dhe umbush me nurë dhe me drit, por duhet këthejet lartë në malësi. Atje kalon të ëmën, atje kalon edhe baktit e ti, atje kalon edhe kasollën e vogël të cilën e posedon. Vendosi të kthehet lartë, ja kthej shpinën në Medinës, por qysh më ja kthej shpinën pejgamberit aleyhis salam. Nuk po ja merr mendja me ec lartë, kodra dhe mungjit në malësi, sepse zemra i mbeti në Medinë. Shpirti mbeti në Medinë, ndjenjat e tina i mbetën me pejgamberin aleyhi salatu wa salam, me një takim, u lidh shumë, me të dashërin Allahut azza wa jall, dhe nuk po mundet munda prej tina, e kush është ai i cili ndahat leh prej pejgamberit sallallahu aleyhi wa sallam. Me gjithë ate, e shtiu dësi, vetë vetën e ti dhe unë gjithë lartë, dhe shkoj atje në shtëpinë e ti, në kasollën e ti dhe të kabilja dhe fisi i tina dhe të ëmë e ti. Mirë po, nuk po mundet më rahatu, nuk po mundet më stabilizu, nuk po mundet i lirë me jetu, nuk po mundet pa pejgamberin aleyhis salam jetën me paramenduar dhe para gjyku. Kështu që për derë sa më herë, ishte derte dhe galje ti, ishte preokupimi i ti dhe ideali ti kryesor se si ta shtoj numrin e deleve dhe të baktive, se si ta shtoj furnizimin dhe riskun dhe ta shtoj vetë vetën e ti dhe të ëmën e ti, tashmë ato i harroj ila, tashmë derte dhe galje ti është se si të kthehet në Medinë dhe të takohë dhe të jetoj me pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Dhe kështu kanë vepruar dhe veprojnë burrat e mëdhej. Gjithmonë synojnë në qëllime të mëdha, në ideale të mëdha,
Nuk pajtojnë me ato që ka i posedojnë, nuk janë të knaqër me ato që i kanë duar të tyre, por gjithmonë synojnë më lartë dhe më lartë, punë të mëdha, e punë të mëdha, i bojnë burrat të mëdhej, e burrat të mëdhej, nuk ka pasur shumë kjo botë, por falë Allahut nuk kam betur pa ta. Rëbia, nuk mundi të jetoj i qetë pra në lartësi, atje në malësi lartë, dhe kërkoj lejen nga ëmë e ti, ta la baktin, ta lëshkret e tiren, dhe të kthehet në Medinë, për afër pejgamberit alayhi salatu wassalam, dhe kështu edhe veproj, erë dhe zbriti poshtë në Medinën e Shaj, dhe të ndryquar e cila për çdo ditë ndryqon të më shumë nga nuri pejgamberit alayhi salam, nga Korani madhruar. Erdhi te pejgamberi në Medinë, e përshëndeti pejgamberin alayhi salam, pejgamberi keshi dhe njofti, dhe ky kur e kuptoi se njofti pejgamberi alayhi salam, e erdhi shumë mirë dhe u gëzua shumë që pejgamberi nuk e paska harruar sallallahu alaihi wasallam. Dhe i tregoi se unë jam ai person i cili isha në këtë ditë dhe shkova lart dhe nuk mujta me nejt pa ty ja Rasulullah, dhe erdha me qëndrua pran teje alayhi salatu wassalam. Pejgamberi busqeshur i tha shko dhe rri me ehlu suffe, me ata shumë dhe qindra sahabi, të cilët ishin fukarat e sahabve që jetonin bas gjamisi pejgamberit alayhi salam, duke mbajtur më në mosha dhe sadaka që ajap të pejgamberi alayhi salam, apo dikush prej muslimanve, apo bënd të dikush rahmet dhe mëshir nga të pasurit e muslimanëve, dhe iftonin në drek apo në dark, apo osil në ushqim aty ku ishi në gjami. Fukara, fukara me plot kuptimin e fjales. Edhe rëbija i bashkangjitet atyre fukarave, elen edhe atë numër të vogël të deleve të tyre, të ti që i pasedante, dhe pranan me një varfëri të thell, por me qenë afer pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Nuk kalojnë shumë dit dhe rëbija kërkon nga pejgamberi aleyhi salam që t'ja mundësoj e t'ja pleje ta shërbej pejgamberin aleyhi salam, të bëtë shërptori pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Pejgamberi aleyhi salam pranoj dhe ja dha këtë mundësi, kështu që rëbija kaloj tashmë edhe me afer pejgamberit alayhi salam, pa ju nda atina thuaj se 24 orë. Për pas që shërben të gjatë ditës, nuk mjafton të dhe nuk ishte i knaqur me te, por edhe në mbrëmje natën, flintën prag derës pejgamberit alayhi salam, nga friga se mos poka ndo një hal, ndo një dert pejgamberi alayhi salam, mos poka ndo një nevoj, e let qëllon afer me i shërbyje pejgamberit të Zotë Gjellë Shënëhu. Shpreja shërbëtor, në shëqim të par jap një nënqmim dhe një ullje të njeriut, por me i shërbyje pejgamberit alayhi salam, është një krenari dhe një privilegj që jo gjdo kujtja mund sa në Allahu i madhruar. Dhe a ka privilegj dhe ndërë më të madhë se sa me i shërbyjët madhët njeri, më të madhë që ndo njëherë ka hecër mbi kitok, më të dashërë të Allahu të madhruar. Shëqrimi me pejgamberin alayhi salam, shërbimi nda i tina për shërbimi ti, është privilegj, është ndërë dhe krenari, e mëson dinin, i forcohet imani, mëson në hadithe, e mëson në islamin, dhe bëhet burri madh. Zotën pejgamberi alayhi salam kishte edhe shërptor të tjerë, prej tyre për shambull Enesi radiallahu anhu, falë kësaj punët të ndërshme që e kishte shërptori pejgamberit alayhi salam për 10 vite radhazi, arriti me qenë një ndër sahabët më të privilegjuar, një ndër sahabët më të ditur, një ndër sahabët që më së shumti transmetuan hadithe nga pejgamberi sallallahu alayhi wasallam, dhe një ndër sahabët që më së shumti përmenden deri në ditën e gjykimit. Allahu qoftë i kënaqur me krejt ata. Edhe rëbija pat një fat të shkëlqyshëm. Shërbëtori pejgamberit alayhi salam dhe po vazhdon dhe po i shërben pejgamberit alayhi salam duke ndjeve vetën të privilegjuar dhe të kënaqur. Pejgamberi Zotit alayhi salam vendosi një ditë
që tash përblej rëbian për kushtimin e ti, për sinceritetin e ti, për mendje prehtësin e ti të madhe që i kishte, vendosi tash përblej shërptorin e ti. Dhe i thaja rëbia, kërko diçka qka të duash. Qka të dush njëp, urna dhe kërko. Rëbia heshti, nuk diti se qka të lyp. Pas një kohë pejgamberi alejhi selam, serish pa i thot kërko dhe lyp qka të duash. Prap heshti, dhe dikur o kujtua dhe tha, ja Resulullah, më len të mendohem, e pastaj të japi përgjigje. Rëbia nuk ngut me lyp, e i kishte nevoj për shumë gjëra, dhe njerës të meqëm nuk ngutën, me marrë hapa, me marrë vendime, sepse njëherë merët vendime, pastaj mund është mu pënduar. Nga dal, kujtou ma të mirë, e pastaj merë një vendim. Oferta e afruar është prej ati që Allah i madhruar nuk jakë thëm donë dhe lutjen mrapa. Qka të dush lëp prej ti me emrin Allahot komu të plëtsuar. Kështu që rëbia o kujtua në shtëpin e ti, gjithësht në vendin kur rëntë saj nuk ishte shtëpi, o kujtua se qka me lip, me lip këtë dynja që nuk pësëdën të asë gjë prej saj, nuk ishte shtëpi, nuk ishte grua, nuk ishte pasuri, nuk ishte as deve, as kali, mjet transportus, nuk pësëdën të asë gjë për posteshave të cilat kishte në trupin e ti. Fukara kishte nevoj për dynja, dhe se cili ka nevoj për dynja, sepse kemi dal në këtë dynja, e paqare dohet me hangër dhe me pi, dhe me shfrytzuar të mirat e kësaj dynjaje. Rëbia ishte më larkë pamës, se sa që jemi ne, apo që kishë mundur me qene në atë moment. O kujtua, me lyp dynjan, dynjaja është e mirë, por dynjaja përfundan. I vjen fundi dynjas dhe shkon, Allahu ka rizk, e rizki Allahut, ka me ardhët e që ka caktuar Allah i madhruar. Tha, më mirë ta lypi ahiretin, prej pejgamberit alejhi selam, se sa ta lypi dynjan. Dhe pasi u takua me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam në një transmetim tjetër, thotë në sermen e morra ibrikun anën për me qitë pejgamberit alaihi salam, me marrë abdes dhe pejgamberi tha, ja Rëbia, a ke vendosur, a je kujtuar që ka me lip? I thash po, ja Resulullah, jam kujtuar që ka me lip, e kërkoj shëfatin tënë, ndërmjetësimin tënë ditën në gjikimit para të madhit Allah, azza wa jall për më mliruar Allahun nga zjarmi i gjehenemit. Allahu akbar, më mliruar Allahun nga zjarmi i gjehenemit, e se cili prej neve vëllëzër musliman, është kandidat potencial për zjarë të gjehenemit, sepse gjehenemi është krijuar për njerëz, Nuk është krijuar për shtaz, është krijuar për njerëz, e ne jemi njerëz, e ka mundësi shumë të madhe që jemi nga ata, për të cilët është krijuar zjarri, e me të cilët ndizet zjarri gjehenemit, Allahun aruaj. Rëbia kishte një kërkes, ja Resul Allah, nesër para të madhe të Allah, kur dalëm më mbo shëfat, më më shpëtuar Allahun nga zjarë i gjehnemit. Pejgamberi alejhisselam pak sa u qudit, dhe i thaja Rëbia, kusht mësej ty kështo? Thaja Resul Allah, as kusht nuk u mësej, por anala dhe kujtova këtë dynja, dhe pash se kjo dynja ka fund, dhe se të mirat e kësaj dynjaje janë të përkashme. E kujtova ahiretin dhe thash me mirë të kërkoj për ahiret, sepse atje jemi për gjithja Resulullah. Në një transmitim tjetër, Rëbia i ka thonë pejgamberit alejhisselam, kërkoj nga ti ja Resulullah, mura faqat e kefil gjenne, me qenë shëqru si jutin gjenet.
Allahu Ekber. Me qenë shëqru si ytin gjenet, me të shëqruar ty ja Resulullah, që kam shëqruar në këtë dynja, me të shëqruar edhe në heret gjeneti. Ka të mira të shumë ta dhe të pa fund, nuk përfundojnë, por një numër i madhë sahabëve thuaj se krejt, si kurse nuk janë të knaqur edhe nëse hynë në gjenet, pa e pa dhe pa jetuar dhe pa u shëqruar me pejgamberin alejhisselam, thuaj ndash ndryshe, si kurse ndjejnë një shpirtin e tyre, një lloj mëngësie, nëse nuk janë prezent të dashërit të Allahut azza wa jall, që shkanë qenë në këtë dynja. Zatën një tjetër sahabi e kishte pyetur pejgamberin alejhisselam nga mërzia e tij e madhe se pejgamberit ka me ardh vdekja dhe kemi me onda prej ti, dhe i tha ja Rasulullah, ne në këtë dynja jemi me ty dhe po knaqem, e në ahiret me emrin Allahu ti e në gjenet nalt, ti e në firdaus e në çkretit, edhe nëse hymë në gjenet, jemi poshtë, e qysh mujna me najtë, pat ty e ja Rasulullah. Edhe Rëbia kërkoj, që ta shëqroj pejgamberi në gjenet, apo transmitimin tjetër, kërkoj që pejgamberi t'i bëj shëfat, për ta shpëtuar Allahun nga zjarri i gjehnemit. Dhe kjo është ideali i çdo muslimani, kjo është qëllimi finali çdo muslimani dhe muslimaneje, që nesër kur del para Allahut të madhruar, ta ketë fatin të shpëtoj nga zjarri i gjehnemit, të amnestohet nga i zjarr dhe t'i lejohet për më futë në gjenet. Allahu na bëft prej tyre ja Rabbel Alemin. Pejgamberi alejhissalatu wassalam i u përgjigj me një përgjigje pak sa të çuditshme. Nuk i tha me një herë po, je i sigurt dhe myshde, por i tha atëherë pra, pasi kërkon ti nga unë që nesër kur dalim para Allahut me të bo shëfat dhe ndërmjetësim të i madhe Allah e me qëpëtu prej zjermit të gjëhnemit, e inni ala nëfësike bi këthretis së gjud më ndihmon ti mua me numër të madhë të seqdeve. Allahu Akbar, më ndihmon ti mua me seqde shumë, ka për qëllim fal namaz shumë, sepse nuk ka me diçka qka afrohet, robi Allahu të i madhi Allah, se sa me namaz dhe nuk ka me shumë, që të afron të Allahu dhe që të shpeton ditën e gjikimit nga zjermi gjenemit me shumë, se sa namazin i mënyrë absolute. Nuk ka asnjë vepër, nuk ka asnjë vepër mënyrë absolute, që të shpeton nga zjarmi gjehnemit, sa të shpeton namazi, seqde me boshum, namaz me falshum, ditën edhe natën me fal namaz, për me falinderuar Allahun e madhruar, sepse ne kemi dalë në këtë dynja, për me madhruar Allahun, për me madhruar Allahun, ndërsa kjo jetë është mjetë, për të jetuar, jo ideal dhe qëllim final për të jetuar në të për gjithmon. Zaten Ebu Derdaja radiallahu anhu, njëherë kishtë thonë, mos me pas qenë tri arsye në këtë dynja, nuk do të kisha pas dëshirë asë një minutë me qenë gjallë në këtë botë. Nuk këmë vynje ta mua në këtë dynja, si kurse mos të jenë apo mos të kishin qenë tri elemente. Me qitë me vendosë ftyrën temën seqde, për kryusin tim natën dhe ditën. Me duru eti dhe urien vapë të madhe për Allahun e madhruar. Pra me najtë uni me agjëru për Allahun, jo vetëm farz, por edhe na file. Dhe me najtë e treta me njerës të mdhej, të cilët i zgjedhin fjalët e tyre, të mësojnë, të këshilojnë,
me ulema dhe me dietar prej të cilve njeriu për fitën, për dinin dhe për dynjan e ti. Mas me pas qenë këtu tri gjera, nuk do të kisha pas dëshirë me najt në këtë dynja e me jetuar. Po vëllëzër musliman, kështu kanë vepruar sahab e pejgamberit alejhisselam, e kanë kuptuar qëllimin e ardhës së tyre në këtë dynja. E pejgamberi alejhisselam po i nxit dhe motivon shumë me bo sejdë, me fal namaz. Zaten Allahu i ka përshkruar se kanë bërë namaz shumë, të rahum rukën, wa sujjeden, jep të gune fadlen min Allahi wa rizvana. I shefti, ata sahabti pejgamberit alejhisselam, pëthat Allahu i madhruar, duke qëndruar gjatë në sejde, dhe duke qëndruar gjatë në ruku, duke madhruar Allahu në madhruar, të bareke wa ta'ala. Po vëllëzër musliman, Rabia, kërkoj shefat, kërkoj ndërmjetësim, kërkoj me shpëtuar nga zjarëmi i gjehenemit, me ndërmjetësu pejgamberi par Allah në ditën e gjykimit. E ka kuptuar realitetin e dunjas, dhe sa pak njerëz ka që kuptojnë realitetin e dunjas. Ata burrat mëdhej, të cilët lanë gjurëm të thella, dhe të pashlyëra në historinë e njerëzimit, gjurëm ato që do të mbesin derin ditën e gjykimit. Pra, ja vlen gjithsesi që ai i cili don ta pasoj diken, që është ka thënë Abdullah ibn Mesudi, leti pasoj sahabët e pejgamberit alejhisselam, sepse në ta dhe në ta ka çka merr prej tyre, çka të don dhe çka të vyjnë për dynja dhe për ahiret. Elhamdulillah prej të madhit Allah që jemi prej atyre të cilët Allahu na i ka ndriçuar zemrat tona me iman, e na ka bërë prej atyre që dojnë Muhammed Mustafan sallallahu aleyhi wasallam. Lutë në Allahun me ashtuar dashurin nda i pejgamberit të Zotit Gjellë Shanuhu. Lutë në Allahun e madhruar me ashtuar dashurin nda i sahabëve të pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. Lutë në Allahun me ashtuar dashurin nda islamit dhe muslimanve. Lutë në Allahun me forcuar imanin në zemrat e juaja, me qenë dhe me jetuar musliman, me punuar me kitë islam dhe me kitë Koran, dhe me vdek me kitë Koran, dhe me fjale la ilahe illallah Muhammedur Rasulullah, dhe mundjall me kitë fjal dhe mu bashkuar me ata të cilët e kanë përhapur kitë fjal në krye tyre me pejgamberin alejhisselam. Estagfirullahe li wa lakum wa li sairil mu'minine min kulli dhambin fastagfiruhu innehu huwal ghafurur rahim. Realizoi studio produksioni Krenaria në Prishtinë. Allahu akbar fawqa kaidil mu'tadin.